O të them në fillim për këtë medjet në ruar, se patë kësisht që nga greva këndej, ne nuk kemi takime me zunin agopsi, jo me fajin ton, po nga inati që e jo mban, ne i keme dërguar shkresa në fillim pas greves, duke lutur që takoemi dhe të te kalojmë i natet, e të punojmë bashkarisht për sistemin arsimor, mirë po kam i një ka bërë arsitimit që ditëshme se gjaja zënja në gapësi është ashtë duke punuar, sa nuk pas ka për të takuar me ne. Dhe prandaj edhe informacionet që i marim në që ndodhë me mashtin dhe në mashtin marim krysisht nga mediat. Në takimit në jave kaluar, zonja në kapësi, e dha një dekreat të cilën ne një ere kritikuan, pas e që e dhe media, ishte fjalla propozimi i pari saj se nga klasa 1 dhe në 5 në zënë si do të funizuan me tekstet të reja shkollore, ndërsa u ala shkollave dhe dekeave që të gjindën si të mundën me tekstet e vitit e kaluar, pra të vjetruara për klasët 6-9. Ne reaguam sepse është e pa drejtë dhe kemi ditur nga përvoja në arsim se do të kemi të lashëm e ose 69, sepse shumica e atyre teksteve që janë përdur vitin e kaluar janë dukshëm të dëmtuara, fletoret e punës të pletsuara mirë e herë me gabime, edhe në cënë si do të ishin të zhgënyrë duke i para të tekste në kohën e shekullit një stëne, kur qeveria kurti për të bërë një luft, po thëmë një figurative arsimi unë me arsimet në të tjera, ishtë dashur të fillohet me furnizimin me laptop e projektorë. Kur kjo nuk ndodhë, kemi pritur që svakut kemi tekse të reja shkollore, që fatkesisht janë mjeti i vetëm i punës në shkollë, bashkë me shpuzën dhe shkumësin. Por, konferinca e djeshme me media zonjës në Gafsi, ishte dekreata sa ishte edhe me keqe, karshi të konferencës kaluar, nga se ajo tha se gjëja për ta më mbrojtur bugjetin e Republikës, se gjëja shtepit bëtu se pas kanë në lujë me qmimet, i pas kanë ngritur dukshëm, dhe doli me një ide shumë naive, shumë papërstachme dhe shumë të keqe, duke thënë se librat letë e shkojnë në librari, prindrit letë e gjenë parati blejnë e pas taj gjëja qeveria do t'i rimbursaj. Zunja Nagovci që jetë gjithmonë e ka jetua në Kosovë duhet të di, se në Kosovën e Varfër kemi qindra e qindra familje të cilat mezi e lidhin filimin e mojit me mbarimin dhe kjo tekstet kër ju jepshin falje ishte një faljur, ishte një ndime se madhe. Këta përinder nuk kanë para për t'i blirë librat e nga nga tjetër të përgaditën për vjeshtën e cila i ka hargjime e veta dhe qëfar do të ndodhë tani? Pra, zbashku reagon ashpër dhe e kundrështën këtë, këtë deklaratë, uroj që të mos jetë vendimi për erë, uroj që të kemi tekst të shkollore që nga klasa e parë dhe në nëntën për në zëndë si nga se po nuk ndodhe kështu, qëfar dhe të kemi? Viti shkollore dhe të filloj, sepse fatë mirësisht dhe jam te për i lumëtur pëse s'ka kërkesa për greva, por dhe t'i kemi në klasë në një piesë me tekst të shkollore që vinë nga familje që me gjitha të e kanë një siguri më të madhe ekonomike dhe kanë pak më shumë para, por të ta kemi një pjesë të madhe në zëndzve, kokullur të, të, të dëshpru e të ndirë kesh, sepse ata nuk do të kënë tekse, sepse prinderit të tyre nuk i kanë parat për të ablerë, e për të pritur më shiren e Ministit Murati, e të Zonjës Nagopsi, që gjëja pas aplikimet të tyre në e Kosova, të ju dërgojnë parat në gjerologarit të tyre, e një pjesë e prindve nuk kanë fare gjerologari, sepse janë punëtor fizik, ma djekale, dhe të tjerë, dhe këta njerëzë, E aqë më keqë do të kemi probleme nga se nuk i kemi shkollat në qytet, ku ka librari, shumë shkolla i kemi një periferi dhe prindi duhet të utoj me kilometra për të shkuar në një librarit vetme ku do të kryohen rrështat e gjatë se cili duke kërkuar libra. Dhe një keqet tjetër që me habit pse Dzunja Nagov që nuk e ka parasysh eshte se kanë bërë libra alternativë. Dhe më thonë një geografi botohet nga një botus e për një të njëtën klas botohet një geografi këfat më ndryshe nga botusit tjetër, dhe prindi i ngratë do tjetë dilem, të jetë në dilemë cilin librë të ablejë nga se shkolla ku e ka në zonësin ka vendosur për njerin liber, por ky mund të mos i aqiloj atë, dhe pas taj këtë dhëtë kemi raste, kur për mësim lënë si dhëtë ju thëtë një pjesë të në zonësve, të shkojnë librari, t'i këthejnë ato libra, e të i marin një geografi, a bilëzi e një lënë tjetër me, nga botusi tjetër. Pra është një gjë e papritur është një gjëtë mërësisht e keqe dhe në këtë mënyrë nuk i shërbejet ngritjes e cilësis në arsim, sepse po thëmë edhe të vetëmin që e kishim piksin shkollor, tani ka rëzik që të mos e kënë të gjithë në zëndësit. Zunja në kafësit, nuk duhet t'i kritikoj, asë të pitë botu se, asë për ndrit, asë dhe kaot, duhet t'a kritikoj vetë moshtin dhe duhet t'a marë për gjithësin, sëpse i vetë mi fajtuar në këtë situatë është moshti, e në kryet e caj është zunja në kafësit dhe ka e, gabimin dhe për gjithësin duhet t'a ketë më të madhen dhe t'a një, e pse jo t'kërkoj falje nga për nga në dhe nga mësimlënësit e Kosovës. Këtë bëjnë Po, uh, si procesi, si morë në semoni në aspektin vizual do të filloj, unë jam i bindur të premten, edhe pse kishte kërkesa nga vetë prindri që të startohet të hënën, në mënyrë që prindrit e nëzënë si të bëhen edhe pak më shumë më gati, si do qoftë, ne do të filloj mësimi, ne do t'i kemi mësim dhe nëzënë shkollë, thash fati me i mirë dhe jam shumë i lumë tërqe, nuk kemi greva, por dhe ti kemi në dhe mësim lëndësit, të cilët dhe të gjindë një pozitë shumë të kese, ata dhe të andi në, në shpirtin e tyre, kur i shohi një pjesë të në me tekste, një pjesë pa tekste, dhe dhe të jenë në dilemë atja fillojnë ajo në shpjegimit një shtive të reja, nga se me njerë parashqitet problemi, qëfar të thonë këtyre në që nuk i kanë uh, librat, gjenë të e të shtepis. Pra, është një citat shumë e keqe, një fillim i vitit të ri, që une kam thënë edhe në njëri ironike, në base pse nuk ka greva të gjithë janë gëzuar përveç kryeministit Kurti dhe zonjës Nagovci. Këte po e them se po të kishim shpallur në grev, zonja Nagovci dhe para mediave do të çonte me lot për sistemin arsimor, për nxënësit që u a kemi mohuar shkollimin dhe do të na shonte e fyynte siç ka ndodhur edhe në grevën e kaluar. A keni pasur kontakte me nxënësin tonë? A janë kota që tumat Ne i kemi dhenë kontaktet e para, sepse uh, gjatë kësa jave i tërë personeli arsimor këthehet në shkollë, sepse ju hargjohet pushimi që e kanë me lezë, dhe ne në fund të kësa jave dhe të ambajmë, si zakonisht që e ambajmë, para filimit vitit të ri shkollor një takim me krytarët e nivellit komunal dhe të universiteteve, janë këta përfasuës të punëtorve të arsimit që nga qërë dhe të universitet, dhe ata dhe të raportojnë se cili për komunën e vetë, duke marë informata nga krytarë që i kemi të shoqatave sindikale, edhe të pra në fund të javës ne do të adim saktësisht cili ashtë, ashtë atmosfera, sa janë bërë përgaditje teknike dhe si pëndikan të mësimlenësit të shoqatave siljet e tyre, të deklaratat të tyre do t'i kemi kjo kjo lajmi i zonjës në agafësi. Uroj që ta këtë thën ashtu shpejt e shpejt, uroj që mashti dhe zoti kurti, qeveria ta ndryshojnë këtë qasje edhe të gjenë mjete nga bugjeti për të pasur sfakut tekste shkollore, por jo pjesëm, por për të gjithë në zonësit që nga klasa parë dhe rritë e nënta në Republikën e Kosovës. Parë vendimit njësës në po në në këtë rast jo, sepse të ju thëmë vërtetën, që ishtja tekstëve shkollore është shumë atë e për prokupim i prinderve, e, po i prekë në si mëllënësit, sepse thash do të kenë vështërësi dhe do të ndjenë keshë me nëzënësit me libra dhe nëzënësit pa libra dhe do ke të kete edhe pengesa në zhvillimin e procesin mësimor, në realizimin e njësive treja mësimore, por unë e mendoj pa dashur ta kritikoj as ta levit dhe e presë që kshili prindve të Republikës Kosovës ta ngrizën, në kjo kshili eksistan, unë e pava dje deklaratë deklarat të krytoj të rritë kshili prindve, e cili edha një matematik të thjesht, duke të reguar se për një nëzëns, prindit do t'i duan se pa ku të 70 apo 80 euro, unë si mësua, mësim lëns me më një përvoj bukur të gjatë, e duke qenë për ditë në qytet, e duke u endur rrugës, mendoj se kje shifër do t'jetë edhe më e madhe, sepse ka shi libra që i kanë bërë nga 3-4 për një lënd, matematika, kështu e matematika ashtu, e, janë edhe fletoret, janë edhe lapsat, pasta janë vizoret, pasta janë gjyrat, vizatimet dhe tjirë, dhe të më thonë dikun i arrit, i afruat shifrës 90 euro për një nëzëndës, edhe familja që i ka 2 e 3, në zëndës, dhe të thotë më shumë se gjysma e pagës se ati kry familjari duhet të ndohat për librat, e ajë këto para nuk i ka, sepse fillimisht ishtë duhet blejdru, tërshi, vesh mbatje për vjeshten dhe kërkesat që i ka di imri pastaj. Kërkesa ime për Ministrë në është ajo që e kam thënë edhe e tjera Ministrë në Gafësi duhet të androj qasjen e, ndaj dialogut, jo vetë ndaj nesh. Gjdo herë para ardhjes e ministrës në ka ofësi pa dashur të anoj e të lapëdroj, ka qenë të radite ministrëve tjerë që para vitit, filimit vitit të shkollor, dikun mesin e gushtit, të ullën në masht Ministria me kabinetin soj, përfasuset zbashkut, përfasuset e saj, përfasus të zbashkut, përfasus të prindve, përfasus të asociacionit të komunave, kolizjumit të dritërve, dhe të bëjmë një analizë për bashkët për vitin shkollor dhe të mundohemi të marim të tyra se cili në basë mundësive të veta për të qenë bashke në të njëtë në rrugë për një vitë sa më të mirë shkollor. Ma dje jemi takuar në të kaluar në bithjala kur ishte kryministër Zotja Radinaj, edhe kur ne po përgaditëshin për grevë, prap në mashtë jemi takuar, prap jemi takuar të Zotja Radinaj dhe kemi debatuar edhe pse ko. Gja kemi qenë të hidëruar, po thëmë njërë figurative. Me zunjë në që nga greva e këndej nuk e kemi pasur asë në takim dhe ma dje nga medjat e ndëruara kam suar se të njëjtë atë vrejti i ka edhe zoti Sazan Ibrahimi i e, dritori i ekzekutivi i asociacionit komunave, nuk qëndrojnë më mirë as dhe as asë këshili prindve, dhe më thonë gjithë këta faktorë që lidhen me arsimin duke nga përfshirë edhe neve, nuk kanë takime dhe kjo nuk është me fajnë tonë, sepse ne kemi lutur zhënë një një agocë me shkresa që takove me pas greve, por kabineti saj është arsituar, se gjëja qenë ka shumë e angazhuar, qoftë brenda Kosovës, qoftë jashtë, e angazhimet e saj dhe tërkëve angazhim, dujë rezultati tani me tekste shkollore, sepse kjo qështë është dashur të njësë spakut në prillë, të biseduat me botusit, të biseduat me autorit, me recenzentet, dhe qene ma i spaku të dihej kush do t'i bëtoj tekstet, cilat janë shmimet, shteti tua dërgoj parat, e ti kemi librat spakut me 15 gusht. Po ja tani, jemi në pikpytje, viti shkolor po, por tekstet nuk di ku janë e si do vinë të nëzënci. A mund të regonë se përveç kësajt, me cilën që veri kini patër ma shumë të po zbashku ka pas sfida vazhdimisht dhe konsiderohet si një sindikat, po thëmë njërë figurative që tjertë në qujnë edhe të zhjurëmë shëmë. Ma di opinioni, unë u të autobus dhe kam pa një relaksim da i meje, sepse e, është kogja rralë ndodhë që shtatorit filloj kështu i qetë sa i ta kanë zbashkut. Ma di disa me hezitim me pyqin, Allah, hile, mos bëni greva edhe ju thëja jo, zbashku nuk bën greva si vjetë, e halal ju kohë. Sa i takon bashkunimit dhe koreksis se qeverive, pa dashur, sepse e di se sahër i përmendi këta me bojnë me panin e me të tjiret, situata më e qetë ka qenë e kohën kër ishte kryministër zëti thoshi, nga se aje bëri hapa konkret duke i shtuar duke shën pogat, kështë një rritje njërë 50, pasaj 25 dhe gjatë që vrisës e ti arsimi dhe të tjiret, gëzua një rritje dikon 116%, dhe ato pogat që dikur në nënçmoni nga pak duke në i qujtur e, e, si kundima sociale, e more në emrin e pag. Kemi pas më ardhenje, po dhe përplasje edhe me zutin Isa Mustafa, i cili është një ekspert i shkëqyrë, por çka ndodhë të ajë, kishim debat të vazhdukshem dhe ajë ndihë i kesh kur ja përmendim greven dhe insiston të vazhdimisht që të takohemi dhe insiston të matë o mundësit e veta të gjej spakut një pjesë të kërkesave tona të realizaj. Kur erdi kryministri Haradinaj, ka pas njerët sepse unë e dhijë, O nga Dugazini, jetoj në pej, ka pasur njërës shok të mi që me kanë këshiluar që të mos ngutem se si që ja kam zanat me fjallorin, duke thënë se kjo është aradina e tjirë, kemi pas po momente, gogja të fështira me te, gogja fjalli, o të nxeta, po thëmë kushtimisht, por a kur nuk e ka mbyllë derën dhe ka bërë që mas të i realizoj kërkesa tona, të cilat në fushat i kishtë në nëshkruar me zbashkun dhe me shëndetsin. Dhe duke ju falendruar kësaj, zoti Aradina i mbajti dy premtimet më la. Ligjin e pagave, të cilën fatke cishtë e këthev kushtetusja, dhe një ligjë për të cilën ndihem shumë krenar, e, është ligji për statutin e punëtorëve të arsimit vitet në dheta, i ligji i cili të gjithë atyre që kanë punuan vitet në dheta. Nga, nga një anë ligji tjetër u anje stajin kontributë e nga ona tjetër këj ligji që e bëmë me Zotin Aradinaj, u ashton në pension edhe një shtesë mëritore në shëj respekti për vitet në dheta. Takime e mirë kuptim kemi pas edhe qeveria ti zjati pak me zotin Abdullah Hoti, dhe ajo kërkesa jonë që na u bastardue, na u zmadhuhe, na u përqesh 100 euro, që kryministit tash tha, më tha vla 100 euro, e, në kohën e, e Hotit, edhe pse ishte pandemi, po edhe pse ishim gogja në halë me, me, me qmimit, a i filoj të realizoj kërkesën tonë 100 euro, dhe në ndimoj edhe për të nënshkruar bashkë me ministrin atërshëm Ramlika kontratën kolektive e cila ka një vlerët veçantë kemi pritur shumë me, me ardjen e qeverisë kurti, nga se aj ka pas gjoja një program social, kur jemi taku, uh, para se të bëjë kërëminister, fjallët e ti kanë gjenas të amblja, sa që kemi mëndu një sindikatat se erdi dita vërtet për ne, dhe kur do që kemi hale, do t'i kemi dyrë qelë, për ndodhje kunder ta dhe po thëmë, është kërëministri, që ka qasjen më të gabuar dhe i vetëmi kryministër që ka qasjen të për të gabuar ndaj dialogut, ndaj sindikatave, ndaj kërkesave tona, po edhe ndaj të tjereve, dhe si duket këtë shkollu ka bartur edhe ministrave, nga se kemi kërkuar shpesht të akon ministrin e Koran Morati, i cini nga ka shumë borgje, nga ka bërë shumë dëme, që duke i shlyur krejta në tërsin që e këshim të rezistruar e duke i obliguar me e Kosovën, që duke bërë ato deklaratët së gjyre në mund të kemë kesh mjete të cilat prokurori ja hodhe i poshë dhe ja dërgoj shkresën duke i thënë se i dhe poshë sëpse është shpithje qovë duke të nduar në publik të në nëjndalë paga që e din publiku dhe të nëjndalë vetëm neve e jo e të tjerve që ishin e grevë. Pra, këtë shkollu a ka bartur dhe po thëmë fatë këtë sija e kohësona shë dialogut. Kur ka dialog, ka shpresë për zhidhje pa të këshia. Kur nuk ka dialog, antarësia vjen duke akumuluar i natin dhe dikur kur antarësia kërkon, ne duhet veprojmë. Dhe une kam dhenë betimin edhe në kongresin e 2 prilit, kur me zgjodhën për mandatin e tretë, dhe që jam dhirë shumë mirë, nga ona tjetër jam një kogja në ciklet, nga se kisha kogja shumë vota për mua, dhe po e këshiloj dhe qeverin kurti. Kur ki shumë vota, i dhe shumë obligime, sepse atë besim që ta kanë dhënë shumica, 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 duhet të arsytosh, sepse, po po të pak vota, zhgenimi është i vogël. Kur ki vota shumë, janë shumë njerëz dhe po u në mua bie fjala në antartë e zbashkut, më lejtë tyre do tjetë te për i madhë. Kjo vlenë besoj edhe për Zotin Kurti dhe Qeverin. Po erdi të në një zhgenim i madhë i atyre që tash për i dur të rëkasin, e që po janë gjithë një ma pak për shë, kurti do të jetë shumë i shpruar, sepse nuk po eruën sa duhet besimin që e ka dhenë, por nga una tjetër po kërkosët, gjithë një matë 51% gjithë një matë 14% populli i Kosovës i dha besimin për të ndryshuar Kosovën edhe janë ndryshimi po shietë edhe në shkolla dikur kishim spakut, shkumë ca shpuzat dhe tekstë shkollore, tash do të gëzohemi në vend që të gëzohemi për laptopa, e projektor, mësu i ngratë, do të gëzohet kër e shesë se klasa e ti ka rritur të funizohet me tekste shkollore, që po t'ja themi kolegve në Gjermani dhe visë tjera, ata kujtojnë që ne po bojmë humor të zi, sepse kemi vizituar me sindikatën Gjermane, falë gizit Gjerman, kemi vizituar shkollat atje dhe atje, po thëmë, tek shkollor është i, i dorës tret apo katër, sepse mësim dhënë si bashkë me nëzënë më si mësimin e punojnë me projektor, me laptop, duke hullumtuar edhe një uri shtes rëhtemes, kurse ne të vetë me armë e patër tek shkollor, shkollorë, duke jashtuar pak shpuzë, e pak shkumës, dhe tash nëse mbetim edhe pa tekste shkollore, sepse po thëmë, një mori familjesh nuk do të kenë mundësi të i blejnë, apo do të blejnë tek në të torë, kur t'a marrin pagën tjetër, edhe këtë fëmija një mujtet do të shkoj në shkollë pa po, tekste. Për mes me disuj të ndërruar, i ljusë kolegët e mi ku do janë, që të kenë mirë kuptim, edhe të silën njëjtë mirë, me nëzëndësit që kanë tekste, edhe të ndihmojnë më shumë këtyre të që nuk kanë tekste, sepse ata dëshirojnë të kenë tekste, por familjet të tyre janë në gjendje te për të rënduar ekonomike dhe më shumë ti përqrojm këta pa libra se këta me libra. Ata tawojn nivelin e mësimdhënies, nuk vjen teksta. Do ta ullë shumë sepse unë e thash që është mjeti i vetëm dhe që çka ndodh tash në Çmbindonisë e Republikës Kosovës do të në një situatë bukur me pikë pyetje. Ata fillojnë të shpjegojnë ngjësi të reja apo unë besoj dhe uroj që javën e parë dhe ta kalojnë duke përseritun e mësimet nga viti kaluar, që ta kenë njëre e freskim të një orive të vitit kaluar, në mënyrë që spokut një javë të ju jaj për ta fatë që gjithë në zëndësit të kenë të kse shkollore, e pas taj të fillojnë me procesin e zhvillimit të njësive të reja, pra dhe mësim lëndësit dhe të jenë siklet, sepse tash dhe të mbesin në halë kur ja fillojnë me shpjegim. Për të, po thëmë i apeloj që të kenë kujdes, që të mos dëmtohen këta në zëndës, nga se kur jepe dhe tyra shtepis, edhe ne gjithë kemi qenë në unë kam qenë dhe asimtar, i vetë mi mundësi me i bo dhe tyra të shtepis, është libri dhe po se po të librin nuk i ke detyrat dhe po se ta i paramendoni në zëndësin e shketë qyqëm si ndijet ku shkon në shkollë, mësusin e respekton si dhe mos një pensje duan dhe e kanë figurë madhështore mësusin apo mësusin, në zëndësin pa fajnë e ti që atë të kam të të mësusin nuk i kam detyrat. Ke, te, ter ke ciklet, ter ke gjendje unë po të i vetëmi fajtor në këtë Kosovë është mashti e në kryëtësaj është zonj Po të isha në vendin e saj edhe në situatë saj, më spaku në botë që ka kisha mund të bëj, do të ishte të kërkoj falje në zëndzve, më simë zë dëndzve që i ka shohë edhe në veçanti anti prindve të Republikës e Kosovës. Falem dhe të juve, falem dhe shumë.